Kush janë 10 ndërtesat më të larta në botë? Taipei 101 është ndërtesa e 10 më e lartë në botë, me një gjatësi prej 508 metra. Kjo ndërtesë që shërben për zyra gjendet në qytetin me të njëjtën emër Taipei të Tajvanit dhe ka në përbërje të saj 101 zyra në total. Taipei 101 është funksionale që prej vitit 2004. CITIC Tower është një tjetër ndërtesë që thyn rekordin për lartësinë e saj, plot 527.7 metra. Njihet ndryshe edhe me emrin e China Zone dhe është e vendosur në Pekin të Kinës. Edhe kjo ndërtesë ka si funksion zyrat, teksa ka në përbërje 109 zyra në total. Funksionon në mënyrë normale që prej vitit 2018. Tianjin Finance Center, e vendosur në Tianjin të Kinës, renditet si ndërtesa e 8 më e lartë në botë, me një lartësi prej 530 metra. Në ndryshim nga dy ndërtesat e tjera, Tianjin Finance Center shërben jo vetëm për zyra, por dhe për apartamente dhe hotele, dhe përbohet nga 97 kate. Ndërtimi i Tianjin nisi që prej vitit 2009, ndërsa ka përfunduar dhe funksionon që prej vitit 2019. Guangzhou Finance Center, ndërtesa e 7 më e lartë në botë, është e vendosur në Guangzhou të Kinës. E përbër nga 111 kate dhe kjo ndërtesë shërben për zyra, hotele dhe rezidencë. Ndërtimi i Guangzhou Finance Center ka nisur që prej shtatorit të 2009-s dhe ka përfunduar në 2016. Kjo është ndërtesa e parë më e lartë në kryeqytetin e Guangdongut dhe ndërtesa e tretë më e lartë në Kinë, me një lartësi prej 530 metra. Ndërtesa e 6 më e lartë në botë renditet One World Trade Center, ndërsa është ndërtesa më e lartë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Lartësia e saj llogaritet 541.3 metra dhe ka në përbërje 94 kate, në të cilat gjenden zyra. Nisi të ndërtohej në vitin 2006 dhe është funksionale që prej vitit 2014. Lotte World Tower është ndërtesa e 5 më e lartë në botë dhe më e larta në Korenë e Jugut. Lartësia e saj shkon deri në 554.5 metra dhe është e përbërë nga 123 kate. Lotte World është një ndërtesë që ka zyra, hotele dhe rezidenca. Është funksionale që prej 3 prillit të vitit 2017. Pingan Finance Center, apo qellgërvishtësja 599 metra e lartë, është vendosur në Shanghai të Kinës dhe është ndërtesa e 4 më e lartë në botë. Godina është projektuar nga firma arkitekturore amerikane Kohn Pedersen Fox Associated dhe numëron 115 kate në përbërjen e saj. Pingan Finance Center nisi të ndërtohej që prej 2010-s dhe është e hapur që nga marsi i vitit 2017. Makkah Royal Clock Tower, e njohur ndryshe edhe si Burj al-Bait, është një kompleks në pronësi të qeverisë me 7 hotele qellgërvishtëse në Mekë, në Arabinë Saudite. Këto kulla janë pjesë e projektit të fondit të mbretit Abdulaziz, që synon të modernizojë qytetin në shërbim të pelegrinëve të tij. Lartësia e kësaj ndërtese arrin deri në 601 metra dhe ka në përbërjen e saj 120 kate. Kjo kullë, që është e treta më e lartë në botë, ka si veçori orën e saj, që mbulon 4 katet e fundit të ndërtesës dhe që është ora më e madhe e një kulle në botë. Burj al-Bait nisi të ndërtohej në vitin 2004 dhe është funksionale që prej vitit 2012. Shanghai Tower renditet si ndërtesa e 2 më e lartë në botë dhe si ndërtesa më e lartë e përdredhur në botë. E projektuar nga firma arkitekturore Gangster, kjo kullë është 632 metra e lartë dhe ka në përbërje 128 kate, ku janë të vendosura zyra, por shërben edhe si hotel. Shanghai Tower nisi të ndërtohej që prej vitit 2008 dhe përfundoi në mars të vitit 2014, ndërsa është funksionale që prej shkurtit të 2015-s. Burj Khalifa është ndërtesa më e lartë në botë. E renditur e para, kjo kullë që gjendet në Dubai ka një lartësi prej 828 metra, duke llogaritur edhe antenën. Burj Khalifa është një nga kullat më të veçanta që në përbërjen e saj ka 163 kate dhe është projektuar nga arkitekti amerikan Adrian Smith, nga ndërmarrja projektuese Skidmore dhe Owings & Merrill nga Chicago. Punimet për të ndërtuar këtë kullë nisën që në qershorin e 2004-s dhe përfunduan në 2010-ën. Vlera e investimit llogaritet rreth 4.1 miliard dollar amerikan, që prej vitit 2010 kjo kullë shërben për zyra, hotel dhe rezidenca. GOGLA.al